Ka pas, ka pas një shërbim. Ta zgjedh programin. Prit pak. Programi i dytë. U zje kjo, ça keni zjerë këtu? Ça keni vënë këtu? Unë e ujin, ama, ç'ma kështu? Edhe ty. Edhe ka diçka, e di pse zakonisht mbeten mbetje? Se pjata duhet patjetër të fshihen njëherë t'ikin mbetjet e mdhaja, edhe pastaj futen lahen ata, se mbetjet e mdhaja lavostovilja nuk e thith dot. Edhe ngelen. Pale kush i ka fut, ndoshta kështu. Për bark. Ah. Kaq? Mushe muj. Kaq? Let me be your woman. Suljo. Se kol sukon. Jo ishte mbaru. O, kuku, se mu shërdhu. Ka të një musun e niva kur e në shova. Mos e prek, mos e prek se e ca e shumë. Ylli është lëshu, mos e prek. O, mos e. O Ylli është lësh, Ylli, O, Ylli. Ua. Ylli e shkatrove komplet, Ylli e shkatrove komplet, ishte lëshume, Ylli. Yll, yll, yll. Qetoni pak, Ylli më liro pak rrugë se ti nuk e di se qa ndodhi, Ylli. Ylli, ua, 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 Që shikja smune ta e vo. Mos e prek. Smune. Mos e prek. Nati. Mos e prek. Lene aty në shëne. Era e pore fundit që prek ti mu. Nisana më Era e pore fundit që prek ti mu. Era e pore fundit që prek ti mu. Hiq. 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 Tani mos e prek lavastovilja derisa në mbaroj. Mos preket lavastovilja derisa në mbaroj. O, zot. Het ka. Het ka pit, bre. Se pasaj lavastovilja? Se pilajnë që aty bre. Këto? Për sa e fut lavastoviljen? Për sa e futre e lavestare? 50 minuta është programi i dytë, Eko. Thuje, thuje. 50 minuta programi i dytë, Eko. Thuje, thuje, Nur. Si di me thonë. Lavastoviljen. Lavastavi. Po, lje. Për sa la, për sa e len lavastavi? Edhe njërë. Lavastavi. Për sa e len lavastavi? E, jam i shti friz këto, big mama! Mama! Mam! Ti shtim friz? Au, dhe çmendim. Mam! Mami! Mami! Jo, Ku mi shti, shti mi? Jo freeze, freezer, atje. Në friz. Jo aty në grime, na. Frigorifer! Frigorifer. Frigider. Frigider. O, çmenën. Mami! Au. Au. Mami! Këto shtinin tegëll prap, edhe shtinin tegëll atë drejt këto. Ka një rrugë, ha. Hajde mama një qeshe. Unë si më duket me gjithë mend, sa dalim duhet të shkojmë te ajo. No, e le, që më lanë, ka qira. Ka ndalë nga qesja. Si? Ka ndalë nga qesja. Meteorina ka ndalë nga qesja, është zes. Gjithë nerva. Me të prime të gjithë. Kjo të u hapo, do boj 25 qesja. Gjithë nerva Ha, pra, të qesja. Një minutë të ka faj qesja. E pesi e bëri, Alba. Ka dalë nga qesja. Tani, hape. Tani. Hape mbaje kështu, unë të fus koshin. Mbaje kështu. Nuk, ta lakra A dalim këtu të jashtë? duhen prap sallatat? Jo, më pse. Jo. Të bëjmë veprimin Aman. këtu. Ta mësoj unë si? Nicki Minaj! Fusim kështu mrapsh. Ah, dhe janë kokë. Qa do bëj ti pa të thënë unë një gjë, o zot. Hajde, Që i kapim me gjithë qesë. Se i len këtu, o Alba, 50 minuta ki kohë. Ha ti! Po i ka met në fund. Kjo jo. Fungu pra, po fungu, që ti bëjmë ne? Sa e zgjuar jam, o plak, në të gjithë. Unë po i hedh, hopa, hopa, tërmet. Ti të rrëq vogël. A po çka ke? Ha? Asi gjë, vetëm i radhita. Po pse i len këtu, Alba, Si je si e mërzitur? Po, sa të mbarojnë direkt e pastrojnë, se Po s'ju një vjen në orë njërë. është maqina, një orë. O, zoti madh, s'ju vjen era. Qysh s'ju vjen, sa shka mi kthy apet atje, se ju vjen era. Ona Okej, i kthej, shtina. pastaj do i kthesh prapë te lavastovilja. Po, ane, qysh jo. Në vend se me pastru tavolinën, këtu na i len end pa leo. A ki po në Nur erë mos kështu e ti? bëj aq të madhe se nuk është aq e madhe A për t'u ki bërë. bën, a ki, a, a, a bën kështu në shtëpi ti? Jo, unë nuk e di se çfarë është kuzhina, s'kam punu asnjëherë në kuzhinë. Pesho, valla, pesho. Po, shumë bukur po e shef. Po Milion i bën end madhe pa gjëra leo që s'duhet. tavolinë bukës. Hajde aty tani s'ka nevojë kaq të ndaja bëhen dram këta muhabete. Ti të thashë të pjatë. Jo, jo, aman, pa i zotin, nuk du mo, ishe aq e mirë për zotin. O, të bokë të mirë. Qyre, qyre, poshtë zotit. Kur jeti në kuzhinë, më vjen të bëj një rim. është të tmerrshme. Zemër të pres për jashtë, Po, shpejt. sa të marosh me shoqe. Tmerrshme. Duhet edhe kjo tavolina të pastrohet. Tmerrshme. Ku është Elinora? Randi më Prime. Të pres mrena, se O e rand. kur do Hajde, Ta bëj një pyetje shumë serioze? Dy. Kështu të më përgjigjesh sinqerisht. Pjatat Do flasim pak Pala. bashkë të dyja lutem? me prit lavanderin. A Ja, ja, te tavolina e bukur? Thuaj çik fjalën ashtu. Pritet një orë e gjysë të lahen ato? Jo. Thuaj çik si e tregoj. Ku e lash unë? E lash aty Po pjatën? lavastovilje. E lash Mira, aty pjatën? Cilin pjatë? Pjatën time, s'maj mend. Se di të andu Eli. Frederiku? Mangut. Frederiku me... me... Ronin? Jo. Frederiku, Roni, se Roni dhe ishte i sëmur, u sëmur. Okej, Roni, jo. U Ndodhi sëmur. situata gjarprit. Po. Më i ati në telefon. Po. Varja, në avion, që pa, Me kë i përfundove gjithë punë sot? të gjithë kanë kontribuar. Okej, gjithë kanë Po, kontribuar. Nga sepse kesh s'ke situata nga askush. ishte alarmante, juve ishi duke fjetur, po këtu ishte një situatë alarmante. E mora vesh. Ama sot ti kanë ndjek Unë fjalët. vazhdoj të bëj punë, Alba, derisa të flet, deri, edhe këtë kam bërë jo sot që je ti, po e kam bërë për ditë deri në E di orën nuk e 2 vjen të dyshim. natës. As nuk e vjen dyshim, e kam parë. Hy, dal, hy, dal, nuk Po. jam gjithë kohës duke bërë muhabet. E kam parë këtë gjë, më beso. Prandaj të vendos aty shefe Se jam se ti ju a din maniake me pak. rrënjë. Edhe ti i din tamam t'i japësh udhëzimet për këta pjesë. Do të thënë nga asnjëri nga këta Nuk s'ke kam ankesë, ti asnjë. kanë zbatu tamam si duhet. Frederiku për kuriozitet bëri diçka kur i ke thënë apo kundërshtoi shkaku se me që Jo, jam unë fermere. Federiku dhe Randi, ka, e, Randi ishe pa qef, e Po. caktoi edhe aga, ai, ai vetë Albano që të rrinte të shërbente atje e pe veti. E kuptoj, po. Bën këtë punën e shërbimit. Frederiku, po. Pjesa tjetër iku, ku erdhët ju, e, siç e pe dhe vetë, u angazhuam të tërë. Që kur u kthyem, deri sa keni ardhur juve, ne kemi pasur një situatë E mora vesh, alarmante. po. Kështu që, për pjesën tjetër, ke qenë ti këtu, vetë, dhe ke parë me sytë e tu vetë. Po. Edhe unë i besoj fjalëve tuaja, se i pash edhe vetë që secili ka kontribu, nuk kanë Po, kthy as të tërë u fjalën. E di përfshin. që Frederiku e Randi kanë bë pak kështu grimca, po prapë se prapë ka bë pjesën e Ata vet. u përfshin me mënyrat e veta u janë përfshirë. Okej, shumë super. Tani për nesër, me që ti vazhdon të jesh e nesër deri të hënën, ne mbrenda i pastrum çdo gjë me leck edhe me fshesën e kaorentit. Për nesër ka ngel vetëm me joker në ambientin e dhomës ndenjes edhe ambientin e dhomës Kush gjumit. është Joker? Joker është ai bishti me ujë. Ah, po, lecka e çimentos. Fshesa me fshesa normale s'ka nevojë, lecka s'ka nevojë, vetëm krevatet edhe lecka me ujë. Bile sot shtëpia ka është më pastër se të gjithë ditët Se e gjithë tjera. ditët e tjera, po. Po shoh që ky sistemi po funksionon mirë apo jo? Se jeni më pranë njerëzve. Edhe ju kam lënë juve që ju a dini më mirë Neve gjërave. kemi qenë të ngarkuar sot me Po. këtë sistemin. Këto, kjo është pak sistem për qarës, Pse për çarës? sepse ja e pe vetë ty që s'tu bindën ato. Kush s'mu bindën? Jo, unë kam lënë shefa. Tani ju merreni me menaxhimin e tyre. Nuk e di. Ata është s'më janë pak bi si mu për gjëra Për tjera. mua nëse do mendime që po më ke ardhur, më ke marrë më vete, është pak sistem për qarës. Sepse Të ka cilat atë raste e mbetje. Ka atë mbetje. Cilat raste? Ka atë mbetje. Cilat raste më thuaj? Alba, të lutem, unë jam Jo, po shumë duhet e t'i di. lodhur, sot kam kaluar një ditë të, jar, të shumë të stresuese. Po mirë pra Elinara, më kupton. Pavarësisht nuk që di- dolëm, kjo është ty të, të, të intereson rezultati. Mu më intereson Unë po të jap rezultati një dhe mendim mbarvajtja e Jashtë ditës. kësaj bisedës tonë. Okej, kush janë hatërmbetjet? Sistemi është përçarës. Pse është sistemi Do ta përçarës? shikojmë nesër, mbase nesër t'jap një mendim tjetër. Po të rezultoj suksesshëm, vazhdoje. Do, do me thënë ti më do vazhdosh deri në fund, bëj tënden. Po, unë po të jap një mendim që është përçarës. Po, Përderisa më thu sonte për nuk ta bëj që ta lodhësh kokën, po thjesht më thu thjesht ti ke parë. Është më ka marrëdhënia jote personale. A, thjesht ka lidhje po. me marrëdhënie personale, po jo sistemi jo si sistem. Po, po, okay. Ka marr, jo me mua. E unë e kuptoj që sistemi si sistem funksionon, po raportu mu, po. Dhe është në lidhje me ty. Okay. Pakënaqësitë janë kundrejt teje, jo kundrejt meje. Ok, kuptoj. Tani, nesër do jetë numri i infermerëve pak më i reduktuar, do jetë puna pak më ngushtë, po do jem edhe unë që do ju ndihmoj pak me gjërat, hmm. meqë kemi edhe fakirët. Mendoje mirë se ti në darkë i ndron planet. Mendoje edhe nesër mëngjes, hajde zgjoje jo, dhe caktoja gjithë punëve. Më dëgjo pak. Llafin që ju dhashë mbrëm, është mbajt sot, unë sot nuk ju ndryshova plane. Ndryshoi Agaj që solli sfida të tjera, po jo unë. Dakor, pra ty ta jo. hodhi poshtë planin sot Agaj. Nuk më hodhi poshtë. Po, Thjesht jam punë mendimi im, ti e di që jam e drejtpërdrejtë. Po. Agaj ka planet e veta, ti ke të tuat. Dhe këtë gjë ne e dim, sepse Agaj thot, përveç punëve shtëpisë do keni edhe punë të Agajt. Kjo gjë dihet. Im i drejtpërdrejtë, po të them meqenëse ti më përfshive në këtë Po. Vetë se për pjesën e Agajt, do të them sistemi, po. Vorbull sistemi, po ta them ty që të dështoj pak sot. Ta shohim nesër. Mirë. Sa po e the që nuk dështon sistemi, thjesht raporti që kanë me mu. Ama përderisa ti je ajo që ju bën Po ky është pra sistemi në bazë me, me ty, sepse ti je kryeinfermerja. E di pra, po si këtë kaos, nuk e ngritën të tjerët. Po. Unë po të jap mendimin tim, të pëlqen, s'të pëlqen. Ky sistem do vazhdojë deri në fund. Se fjala nxjerr fjalën edhe shkon. Nuk ka nevojë për agravim me Nina Jo, nuk është agravim, është sqarim. Po ti gjithmonë do marrësh në agravim e sipër Po mi pra, do ta kthesh kështu tani, sqarimin tim, punë për ty. Po. Unë po të sqaroj. Dhe të dhashë edhe një mendim. Do ta quash mendimin tim agravim? Po e qua e Problem për ty, jo për konsiderova mua. se po ma thu 10 herë. Jo, E jo për konsiderova. ty. Po jo kaq, mjafton pra. Ti po kërkon 10 herë ta, unë unë ta sqarova. Tani Po jo, mund të shkoj unë se kam punë se do marr një xhup se kam ftohtë. Patjetër, vetëm nesër mbaj parasysh living edhe dhoma gjumit vetëm ajo me leckë. Tapetet janë të shkundme, Po, mbasi të vish ti të caktosh kush do ta bëjë. Po, do ju tregoj unë nesër mëngjes se kush do të jetë grupi që do kesh ti nesër. Jemi dakord. Jemi shumë dakord. Ty për punët e tuaja, edhe një pyetje. Ty për punët e tuaja, pastrimi brenda përjashta lavanderia, të paktën sa fermerë të duhen? Nuk ku ke përjashta lavanderisë, një më duhet. Jo, për ke lavanderia një, për përjashta duhet një tjetër, dy. Për përjashta. Për brenda merru me goca brenda. Mos u merr më me mua. Elinara, të lutem më dëgjo. Për përjashta të thashë më duhen dy persona. Okej, unë them në total sa fermerë të duhen, përfshirë çdo gjë që ke ti nën kontroll. Për brenda atë Jokerin një, tre, u bën tre. Okej, tre. Okej, super. Në rregull? Ma një xhup. Bota me mundë që qenë më rëzikshëm ishte ai Argentina, si që është i mosën të mrina.